Pas ndarjes nga Ledri Vula, Sara Hoxha është fokusuar në ndërtimin e një jete të re për veten dhe vajzën e saj, Poem Blue, në Tiranë. Tani ajo do shpërngulet në kryeqytet ku siç ka treguar prej muajsh në mediat sociale po përgatit një shtëpi të re për të dyja. Si ambasadore e markës Smeg prej 5 vitesh, Sara së fundmi ka publikuar një video urimi ku ndan emocionet për jetesën në shtëpinë e re. Së shpejti, unë, poi dhe Smeg do të jetojmë në një shtëpi të re, thot ajo, duke lënë të nënkuptuar një kapitull të ri dhe të bukur që i pret. Pak ditë më parë, Sara pohoi në një intervistë se divorci i ka bërë shumë mirë nga ana tjetër. Ledri Vula duket se është përqendruar në projekte të reja profesionale, ndërkohë që së fundmi është përfolur për një lidhje të re me Rina Zaitin. Ndarja e çiftit të njohur duket se ka hapur rrugën për ndryshime të reja në jetën e të dyve, me Sara që tashmë e ka kthyer faqen dhe po përqendrohet te ndërtimi i një jete të bukur për të dhe vajzën e saj.